Përshëndetje të dashur shikues të televizionit 21 dhe ju ndjekës të rregullt të emisionit Pastel, sapo kemi ndjekur pjesën e parë të emisionit Pastel, si gjithmonë në preferencat muzikore dhe materialit që sapo mbaroi tashmë edhe bloku i parë i marketingut. Tani është momenti që të vazhdojmë me pjesën tjetër programit, ku si gjithmonë në këtë orar kemi këndin e promocionit dhe në këtë kënd të promocionit tashmë kemi mikun e pandart shtëpisë tonë, farmacia Zegin, ajo e cila në çdo epizod të emisionit Pastel sjell produktet e saja, siç keni parë edhe hera tjera, është linja e produkteve Gero Vital Must Have, një linjë ideale kjo me produkte të cilat mundësojnë që ju të keni një lëkur sa më të freskët, sa më të njom, pra për të menjanuar çdo problematikë shëndetësore që mund t'ju shfaqet në lëkurën tuaj, pra për të parandaluar, por gjithashtu edhe për të menjanuar nëse tashmë ka ndodhur një e tillë. Për gjithë ju të cilët jeni të interesuar për këtë produkt, e gjeni fare thjesht në për të gjitha farmacitë Zegin. Pa marrë parasysh nëse ato farmaci apo dyqane të zinxhirit Zegin ndodhen në për qytete apo në për fshatra, janë mundësuar që kudo të gjinden, pra mjafton që të futeni brenda në një dyqan të zinxhirit të farmacive Zegin dhe ta kërkoni këtë produkt, normalisht do gjeni aty brenda. Për më tepër detaje, normalisht do duhet që të lexoni udhëzuesin anësore të kutive që do bleni apo do përzgjidhni, gjithashtu edhe mund të konsultoheni me farmacistin apo farmacistin të cilën do ta gjeni ju në atë dyqan normalisht kudo e frekuentoni. Kjo është sa i përket këndit të promocionit, unë tani do duhet të vazhdoj me pjesën tjetër programit, ku tashmë i kam mysafirët e ditës sot me të akomoduar në studion e emisionit Pastel, dhe është mikesh tashmë e disa hershme e shtëpisë tonë profesoresha universitare zonja Besiana Mehmedi. Gjithashtu, kësaj radhe, për të paktën për mua në emisionin Pastel, kam për herë të parë kompozitorin Sami Pire. Përshëndetje dhe mirëseherë në studion e emisionit Pastel. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është kënaqësi edhe për mua që për herë të parë jemi bashkë në një studio. Ndonëse me kompozitorin Sami Piraj, kam nisur karrierën time në vitin 98 me një këngë balad lirie e cila është interpretuar në nota fest 99, ku bashkërisht kemi fituar në atë kohë çmim të tretë, ishte dalja e pare imja në skenën e festivalit të mëdha. Ndonëse paraprakisht e kam patur redaktor të shumë shkrimeve të dikurshme në 97, 96 në rilindje. Vitet kanë ecur, unë akoma e ndjej veten të vogël para kompozitorit, sepse ashtu më ka njohur, por më vjen shumë mirë që jemi së bashku në këtë emision dhe faleminderit për hapësirën që na krijoni. Faleminderit televizionit 21 që mbetet shtëpia mediatike më e përkushtuar për përcjelljen e gjitha aktiviteteve kulturore, shkencore, arsimore. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë zotri Piraj, mirë se vjen në studion e emisionit Pastel, është hera e parë paktën në moderimin tim që t'ju kemi këtu në studion e emisionit Pastel. Është hera parë në këtë emision, por në këtë studio kam qenë edhe për realizimin e emisionit për kompozitorin e ndjerë Musafi Perku. Kjo ka qenë para një dy vite në muajin maj, një nga emisionet shumë të pëlqyera, jo vetëm për ne në Kosovë, por gjithaqë për realizimin e këtij misioni dhe për vokacionin që kanë dhënë orkestra e ansamblit shtetëror të këngëve valle shqiptare në të Republikës Maqedonisë së Veriut me drejtorin Shkodran Tolaj, i cili me një përkushtim të jashtëzakonshëm ka realizuar këtë emision dhe emisionet e tjera, por edhe koncertet të cilat faktikisht i ndjejmë dhe i shohim në kontinuitet. Zotri Piraj, me qenë se do këthejmë vetëm pak kohë për para se ne të fokusohemi të këtema e ditë sot me për atë që parimi mbledur sot, si e kujton Besianën ndër vite, atëherë dhe sot? Me qenë se Besiana vete i hapi këtë problem vetes, u këthejmë në kohë. Besiana ka qenë në zonës e shkollës mesme atëherë kur kemi fillu bashkëpunimin dhe si në zonës e në fillim, do më thanë une, droja për fizikusin e saj, është një vajzë shumë e re dhe natyrisht këngën të cilën unë e pata konkuru në festivalin Nota Fest, kërkon të një diapazon, jashtëzakonisht e gjërë, dhe më thanë me një ambitus i cili edhe kërkon të edhe linjat melodike ishin kogja
me ambituz dhe kështu me radhë, kështu që preferenca e saj që tjetë në këtë këngë, për mua ka qenë një ndjenjë shumë dëbuse në fillim, por ma vonë kështu ishte diçka që është nga këngës shumë të preferuara sot e kësaj dite ndëgjohet me shumë andja dhe ishte një këngë cila i kushtoi balad lirie, sepse në 99-ën vetëm Kosova ishte një vend që pas gjitha ti represioni edhe gjërave të tjera që ndodhen në Kosovë që tashmo dihet, kjo këngë ishte një siharic për mua dhe për gjithë potencialin që u realizu me këtë rast. Duhet ju them që kur e prum në prova generale ende pa ulshu, do më thanë kënga, filloj të realizohet në playback, natyrisht në fillim, dhe pysin ku është këngëtarja. Për thamë, këngëtare në kini në skena, këpëtan, jo, thamë, është punë një vajzë, një fëmi, o thash, 27 kg. Nuk e besonin, a kupton. Tash atëherë ndalen e playbackun dhe shoje vetëm matricën pa dëgjoni. Edhe pastaj u bindën atë që ishte diçka shumë e bukur dhe nuk përkon të zëri me fizikun, domethënë. Ja, kjo është ai komunikimi. Pa fiziku që thatë, jo që ta mbushte syrin, po zëri pushka ma. Sepse komunikimi i tillë, domethënë, pastaj kemi vazhduar edhe shumë këngë tjera dhe realizime të përbashkëta. Në rregull, të faleminderit shumë që ndat kohë pra në retrospektivë nga e kaluara. Po përsërish? Zoti Sami gjithmonë ne ka dorën shumë të veçantë dhe në prezantimet që kemi patur bashkë me Shkëlzenin në Turqi, në Amerikë, pjesët që interpretojmë nga dora e Zoti Sami gjithmonë janë ato më të pëlqyrat edhe të preferuarat. Ka një pjesë që ka komponuar kohëve të fundit, viteve të fundit, Legjendat këndoja me mall, që i dedikohet Adem Jasharit, por që teksti është aq i bukur sa nuk citohet emri në ndonjë moment, por kuptohet, nënkuptohet. Dhe aty gjejnë veten të gjithë heronjtë të cilët e kanë dhënë jetën për Kosovën. Sa herë ajo këngë është interpretuar, ke parë njerëz me lotë në sy. Domethënë e ka një krijimtari shumë specifike dhe unë e them që kam patur fatin që kam filluar me këngët e Samiut, me të Zotit Sami. Më vonë pasaj jam shkulluar në Tiranë, jam këtyr në Tetovë, po komunikimi edhe bashkëpunimi edhe besimi që kam në te është evident. Kështu që më vjen mirë që edhe botimin tim të parë të botosh është e vështirë. Më vështirë se sa të interpretosh, sepse nëse një koncert nuk është i suksesshëm, do ta përmirësosh në një koncert tjetër. Jo gjithmonë je në formën më të mirë vokale. Ne e dimë, edhe këngëtarë botror kanë patur batica e zbatica. Por diçka që është e shkruar dhe babai im Indier Çaniu thoshte bën çka të duash, por atë që e lën në arkiv, atë që e shkruan, qoftë punim diplome me student, qoftë punë jotja, qoftë diplome jotja, qoftë magjistrature jotja, të kesh kujdesin maksimal, sepse mas 10 viteve mund të interesoj dikuj dhe të futet në arkiv dhe të shofë qëfa në të vërtet ke bërë ti, a ke fakte të mjaftushme, a është ajo e qëndrueshme. Shtu që ndoshta akoma më tepër se sa duhet të angarkoj vetë vetën, rreth asaj se të jem tepër e përgjegjshme, në shkrimet, në të gjitha punimet e diplomave deri sot, po posaçërisht në këtë botim të parë, ju do thoni po pse jo deri sot, se unë nga 2006-ta punoj në universitet pikrisht sot. Sepse mendoj që vjen një moment kur e ndjen veten më të pjekur, kur e ndjen veten të gatshme, dhe insistimi pasaj dirigentit Arif Hikmet Gjemailit që veç ti dhe kur kusht tjetër, bëri që ti rrekem kësaj pune, natyrisht, nuk do ta kisha quar deri në fund, po mos ishte mendimi Zotit Sami, fillimisht, i cili ka dhënë, si me thënë, mendimin maksimal pozitiv, ka kaluar dhe në për duar të letrarve, profesor Saladin Saliut, maestro Zhani Ciko është marë seriosisht me gjithë materialin, pastaj brenda për brenda botimit. Po, tani do të cekim këto pika, sepse kjo është e çfarë ne do të flasim, pra bëhet fjalë për një libër të shkruar, pra monografi. Unë doja vetëm ta them që më vjen mirë që botimi i parë që mban emrin tim, sërish, do me thonë, fillon me Zotin Sami, dhe besoj që do tjetë me kam të mbarë, sepse kështu më ka vazhdu dhe karjera. Uroj. Atër këshu, ajo çfarë ne do të flasim sot dhe tema e ditës sot më është monografi e profesor doktor Arif
ik me Gjemailit, nismëtar dirigent i dirigimit koral në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Tani, më thuaj Besiana, nga lindi ideja, nga ku unë nisë? Ja, kështu unë nisë. Sepse këtu do flasim tani para, për detaje. Para disa muaj, shishim ullë me profesorin, ai tani është në pension, mirë po kur unë baj ligjërata, bjen rëndon papim. Ndërkohë kemi dhe aty atë librin, po mund të papim nga një kafe. Po. Dhe më thot profesori, thot, po si është e mundur, thot, që pala tjetër vazhdimisht shkruajnë edhe gjëra që nuk qëndrojnë, kurse ne nuk jemi të gatshëm të shkruajmë dhe të arkivojmë atë që kemi bërë, qoftë brenda universitetit, qoftë jashtë universitetit. Dhe thash, konkretisht, profesor, çka kërkoni? Tha, po unë edhe disa muaj i bëj 70 vjet dhe bja asgjë, nuk u shkrua, nuk u arkivua, nuk u rujt. Thash dhe, si e mendoni ju, profesor, këtë arkivimin? Po tha, dëgjom, une po i bëj 70 vjet, po në qofë se dikush ka me shkru ndo njerë ndo i fjalë për mu, s'kisha me dash dikush tjetër me shkru përveç teje. Për shkak se di që e merë me përgjegjësi edhe do t'a bësh me gjithë zemër, jo me hile, se është shumë e rëndësishme si qasesh punës. Thash mirë, profesor, do t'a bëjmë. Dhe kështu ngeli pa precizu diçka, do t'a bëjmë edhe kaq. Ndërkohë që vera erdhi, profesori më thotë, a ke nis, ku je me punë? I them, po, kam nis, po unë vazhdimisht e mundoja vetë veten me pjesën se si do t'a bëjë dhe si do t'a akceptoj në kapituj, sepse më kujtoj pra babaj im, i cili thoshte, nuk është i vështirë procesi shkrimit, është i vështirë procesi i të menduarit për shkrimin. Ai gjatë gjithë jetës këthe e kështë pas, mendon të dy javë për një shkrim caktuar, apo për një botim, dhe kur ulej pasaj e dinte se çka donë. Pra t'ja për drejtim. Kjo ndodhi edhe me mua, mblodha arkivin, nuk ishte e letë, do me thonë, për të dëgjuar gjitha ato audio, për të parë gjitha ato gazeta, nga viti 88, kur profesori ka nisur karierën me korin e vajzave, më herët ka punuar me kort të fëmijëve në shkollën fillore, me njerë pas diplomimit, për ndryshe profesor Arif Hikmeti ka qenë në klasë me zotin Sami, në fakultet, gjenerata e parë e fakultetit të arteve në Universitetin e Prishtinës, dhe një ditë më tha, o, profesor, e do bëhet kjo puna jo? Thash, o, profesor, rira atë se me 8-9 tonë ne do t'a promovojnë. Dhe shtu, mirë po, pandimën e profesor Zhanit, pandimën e Zotit Same, pandimën e redaktores gjusore, Savrije Grajincës, e cila ka bërë një punë të mrekullueshme, pandimën e Valmir Azirit, i cili ka dhënë këtë pamje që ju po e shifni. Pra kjo është dhe kopertina pamje. Kopertina. Që e kemi edhe këtu në ekran. Dhe sigurisht pa atë dashamirësin e Arbëria Dizajnit, që shtypjen e ka sponsoruar, dhe unë e ka marrë akoma po prerë, sepse sot ishte ndalë rryma në Tetov, duhet të shkojmë më vonë t'i marrë komplet, do me thonë, tirajin. Dhe sigurisht, pa kalimin në Komisionin e Universitetit të Tetovës për logon, për të mbajt emblemën e Universitetit, ne nuk do të arrinim që të kemi këtë monografi. Profesori ka punuar 45 vite, ka 25 vite karierë, 27 prej tyre në Universitet, dhe jo vetëm profesor Arif Hikmeti, por çdo individ dhe personalitet i cili ka dhënë kësaj shoqërie dhe i ka dhënë kulturës, shpresoj edhe besoj që duhet të vlerësohet, të arkivohet, se fundja gjeneratat e reja do të mësojnë kështu. Nga këto botime, që sa do modesta... Që do të jetë pra, do të jetë edhe në arrivin... Sigurisht, universitetit të Tetovës. Realisht, përmes profesor Arif Hikmetit, shumë mirë mund të vërehet që përmes universitetit dhe kori që ka udhëhequr profesori, janë nxitur shumë procese kulturore në Maqedoni, dhe kori, në kohën që ka marrë çmime të para jashtë shtetit, dhe ka marrë 4 çmime ndërkombëtare në gara Olimpiada Botërore, në atë kohë nuk kanë guxuar të përmendin Universitetin e Tetovës, sepse ende ishte në fazën ilegale. Kanë shkuar dhe janë prezantuar si
kor i Peri Pallatit, her, mirë po, realisht ka qenë kori i universitetit, dhe bota në barë e kanë kuptuar që ka një universitet që nuk po lejohet të legalizohet, do më thonë, indirekt është kontribuar në legalizim, që përfundimi ishtë të bërë në vitin 2004, por që natyresht për të ardhur deri tek magjistrimi, doktorimi dhe profesionalizmi i profesor Arif Hikmetit në dirigjim koral, nuk duhet të haruar edhe kontributin e gjithë mësuesve në përshkolla fillore, që nga normalistët e parë të Elbasanit që kanë kryuar orkestrat e para, kërkojnë dje se e mora gjithë hapësiran në disa me. Por thjesht për ta elaboruar gjithë këte, por çka dua të them dhe nuk dua pasaj të ndërhyj tek zoti Sami, është pa metodologjinë e punës që ma ka falur babai im Çaniu, pa metodologjinë e punës që ma ka falur profesoresha Zana Shuteriqi, që jam bërsh shumë tani jetën të dyve, pa mirë kuptimin e nanës time që tash e tre javë në banu skanën pa e takuar fare, pa mbështetjen e Shkodranit nuk mund të arrijet asgjë dhe uroj edhe shpresoj që gjitha familjet tona... Tash një ekipi tërë që ka punuar për dalë që produkt. Në prapavi, sepse përveç monografis që promovohet në orën një, e ku rolin kryesore ka Fakulteti i Arteve, dekani që e falenderoj shumë, bashkë me rektorin dhe gjithë stafin, pro dekanën për arsim dhe të gjithë të tjerët. Po, do bëj pastaj ftesën edhe për gjithë ato që duan. Në mbrëmje është edhe koncerti dedikuar profesor Arif Hikmetit. Provat janë duke majtur në këto momente. Duhet të ishte edhe profesor Zhani Ciko, i cili i përcjell përshëndetjet e tij, por në pamundësi sepse ishte me provat e orkestrës për koncertin e të nesërmen, domethënë të natës në orën 19, ku sërish gjithë ne kemi rolin në atë koncert. Do të flas vetëm pas pak do u kthehem për të folur mbi koncertin dhe promovimin e këtij libri që do të mbahet ditën e nesërme. Kërkoj ndjesë për Zotri Piraj. Jo. Zotri Piraj, tani Besiana përmendi që keni qenë në klasë me profesorin Arif Hikmet. Ashtu është. Ka qenë si e kujtoni ndër vite 1975 kur është hap Akademia e Arteve, domethënë ne kemi qenë gjenerata e parë. Arif ka qenë domethënë pa dikur 48-49 vite apo 50 vite më herë. Ka ardhur nga shkolla muzikës në Prizren, kurse un kam qenë domethënë gjenerata e parë. Gjenerata e cile e ka bashkangjitë Akademisë Muzikës në Prishtinë. Dhe kjo gjenerat ka dhënë jashtëzakonisht shumë kuadrat të cilët pastaj janë shpërnda gjithandaj në për Kosovë dhe kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë në avancimin e jetës artistike, muzikore. Mendoj që keni qenë ato të para që keni shtruar atë rrugën, ta them të drejtën, po kemi pas jashtëzakonisht detyrë, në një mënyrë që keni sot. Si gjeneratë e parë dhe hapja akademisë ka qenë një sfidë e jashtëzakonshme në atë periudhë, sepse kemi dhënë një maksimum për qenë një nga nismetarët e jetës artistike, kulturore, gjithandaj jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet të ndryshme. Ne kemi pas shokë, miqë, dhe kolegë të cilët kanë qenë edhe nga Ulqini, për shembull, që sot e kësaj dite kanë formu institucione, si që ka formu edhe Arif Hikmeti, një institucion të rëndësishëm që është bërthamë e jashtëzakonshme e kultivimit të artit muzikor në Tetovë. Gjeneratet e tilla flasë edhe nga një perspektive imja, për shembull, në vitin 1979-80, kam qenë njëri nga tre persona cilët kam hapë shkollën e muzikës në Gjilan. Dhe kontributet e hapjeve të institucioneve të tilla janë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe ato ndjehen më vonë, sepse për ta krijuar një kuadër nuk është gjithaqë e lehtë dhe është një punë jashtëzakonisht e vështirë dhe një punë e cila kërkon sakrificë, mundim dhe mbi gjitha profesionalizëm. Kur e flasket, mendoj pikërisht për shembull në formimin e Filharmonisë të Kosovës, pas një periudhe jashtëzakonisht e gjatë vrehen ato frytet të cilat janë të hapë, të cilat janë faktikisht të realizuara pas hapjes së shkollës muzikës. Të që janë vjedhur pas asaj kohë. Për shembull, në një vit të caktuar e shikoj në Filharmoni ishin 17 nxënës të cilët ishin nxënësit e mi të shkollës muzikës, të cilët
disa në instrumentin e violinës, ku në fillim kam dhënë mësim, dhe pastaj edhe në nxënës të lëndës e solfegjës, ku kam punuar. E them këtë, dhe posaçërisht ndjehem i obliguar që ta them edhe punën e Arif Hikmetit, sepse hapja akademisë muzikore në Tetov ka qenë një element i jashtëzakonshëm për të krijuar një kuadër dhe për të krijuar frutet e cilat sot e kësaj dite thashti ato japin atë frutin e vet. Pse them kështu? E shikoj për shembull se ansambli shtetror i këngëve vallave, të cilët janë një pjesë e tyre, janë produkt i punës dhe i shkollës në Akademinë Muzikore të Tetovës. Ose formimi i orkestrës simfonike të Tetovës, gjithandej është punë edhe frut, edhe pse në fillim duket që nuk është niveli i kërkuar dhe i realizuar krahas për shkak të institucioneve të tipit të tillë në vendet e rajonit edhe gjithaj. Por puna e fillimit është punë e jashtëzakonshme. Sepse po nuk e ke në fillim një punë të tillë, pastaj ato zhagiten, mbeten me margjina dhe kjo nuk do si do, domethënë janë gjërat të cilat ka pasoja. Vërtet, institucioni ri, ansambli, po ka korur ashtë shumë sukses. Absolutisht. Pa modesti, mund të thoja që momentalisht ka arritur të fitoj më shumë shumime se sa edhe Shqipëria edhe Kosova po, në përgara që kanë marrë pjesë. Po, pra ne po ta them, shtu unë jam njeri nga ata të cilat ndoshta me skepticizëm i kam pak të gjëra. Por, vrehet puna, vrehen gjërat e cilat janë sot. Rezultate, edhe kjo monografi është më tepër një fryt i asaj i të them pa modesti i një përkushtimi për një punë e cila është bë dhe pra që është nisur diku mënyre, mund të themi nga zero që s'ka pasur asgjë domi. Me dal hakush një punë të cilën e ka nisë sepse në një periudhë të tillë nuk ka qenë gjithashtu e lehtë të formohet një institucion kredibel dhe me vlerat e jashtëzakonshme. Profesor, në atë kohë ka qenë problem edhe në Kosovë, besoj. Absolutisht. Me të njëjtat probleme jeni përballur edhe ju. Po, 1974-75. Në performë ka qenë patriotizëm. Ka qenë një periudhë kur për shembull Kushtetuta e 1974 ka dhënë një performë pak a shumë një ndjenjë pak ma liberale në aspektin e realizimit institucional të formave të tila të kuadrave dhe të formimit të tyre. Për ndryshe, ma heret ka qenë shumë a veshtira, kuptan, prandej, edhe pse kuadrat të tila kanë qenë jashtëzakonisht e nevojshme, por momenti i tillë politik ka ardhe është hapa Akademia e Muzikës në Prishtinë. E gjithandej, për shembull, edhe në Tetovë, duhet filluar dhe këtë e kanë filluar dhe sot janë kuadrat e tila cilet nuk e mendoni vetëm se për Tetovë, por kuadrat e tila të shkolluara janë për shkak të produkt dhe realizon dhe japin frutet e veta në Kumanovë, në Shkup, në Kërqov, në Dibër dhe gjithandej domodin ka janë shqiptarët. Dhe kjo është e mira e madhe e një akademie apo e një institucioni që krijohet nga sepse ne jemi domethënë ata të cilët e kemi marrë një bar të tillë. E thash pak më herë që keni hapur rrugën, keni rregulluar, keni shtruar ato asfaltimin e parë, le të themi. Absolutisht, domethënë janë gjëra të cilat sot e kësaj dite ato vrehen dhe janë gjëra të prekshme. Si e mbani mend Arif Hikmetin atë kohë, profesorin, me qenë se keni qenë shok, mund nga të regosh diçka të asaj kohoj, ka qenë e vështirë, ka qenë person që është adoptuar kollaj me shoqërinë atje, ose ka pasur më të vështirë si fillim? Ai, natyrisht që ka qenë i adaptuar, në falë që se milionit të pyjes, paka shumë jo, e gjenerat, jeni të ka qenë një kolegi, arzakonshëm, ne kemi qenë kolegë, sepse punët kryesisht i kemi bën edhe në formën e grupe, sepse solfegjën e kemi bën në mënyrë grupore, kurse instrumentet bëhen, domethënë mësimi mbahet individualisht. Por kemi bashkëpunuar jashtëzakonisht shumë dhe kemi qenë kolegë të jashtëzakonshëm. Dhe pa modesti e them se thojmë si individ, akademia ka pas individ shumë të mirë, ndoshta më të mirë se grupet e tona që kemi pas. Por shumë profesorë thonë se si grup
një nga më të mirat në akademi kemi qenë, sepse kanë qenë njerëzit që me përkushtimi kanë bë punës. Edhe natyrisht Arifin, edhe në atë kohë, ai vinte të shtunën dhe të premten me Sadiune, vinte punonte në fakultetin, në shkollën e mesme, në gjimnaz, duket në Tetov, kurse ditëve tjera vinte, domethënë, për të punuar dhe për studiuar në universitet, domethënë, ka qenë një sakrificë e madhe për edhe për studiuar edhe për punuar. Ajo që that pa modesti që keni qenë grupi më i mirë, tregon vetë edhe puna kur keni zgjedhur Besianën atë fizikus që si ka besuar askush dhe ti ke parë talentin për ta ju keni parë pra talentin për të marrë dhe për ta vënë në garë. Mendoja do të thot shumë edhe do të tregoj profesionalizëm për të bërë gjetjet ative. Besianën e kam përzgjedhur në atë periudhë sepse ju thash më herët një këngë e tillë kërkonte një vokacion, domethënë të një niveli me një performancë domethënë të këndimit më të avancuar, flas nga aspekti i solo këndimit, sepse diapazoni ishte kogja i gjanë i këngës. Jo që nuk kom mundën ta gjej edhe dikun tjetër, por rastisht me iniciativen dhe kolegen e nderuar Nafije Misini, e cila ma preferoj, tha, është një këngëtare e cila ka dëshirë të inkuadrohet, por tha, është ta kogja e re dhe, por me rritha të provojmë, tha, ndoshta edhe bëjmë diçka. Dhe në prova e si për, e pas që ja dela, këmëtanëve. Pas taj kanë lindë edhe shumë projekte tjera me këngët e cilat, për shumë, kjo e këndonë edhe këngën për një lutje për Prishtinën, këngën për të ndjerin Gjemal Mustafa, këndonë njërë fantastike. Pas taj këndonë edhe këngët e tjera të cilat balar lirije dhe shumë të tjera. Urna? Nga gjitha to kompozime që keni bërë, cila është ajo që le të themi ta prek më shumë zemrën, shpirtin? Ta them të drejten, ka shumë këngë të cilat nuk mundën ndoshta të anashkalohen, po se cila ka në periudën kur është kompozu, kalon e ka një element vetën, a kuptan, për shumë balad, lirije, ka qenë një nga këngët e para që është bërë. Për shumë këngët e tjera, si të ndali Lotin, ka qenë një këngë që Ganimeta Jashanica e këndon dhe dy vjetë në ty me ndoj, po ashtu ka qenë një këngë e vitit 1992-3, kur në thonë në Kumanovë, në Radio Kumanova, më thotë kolegu im, këngëtari i Mirnjohë dhe drejtori, thotë se ka qenë një këngë që është preferu dhe është kërgu në emisionet dhe gjuze si urim i veçanta, kupton, dhe përdo të bënd të shakatët nga jo këngë të kam fitu mas shumë ti, sepse ishte 5 marka, të tjera 3 marka, a ishte 5 marka, bëj shakashtu. Profesoresh, nesër është promovimi dhe është edhe koncerti më vonë. Mund të jemi të informuar më për gjithë publikun, vendin, orarin, detajet edhe hapsira sa persona mund marri është me ftesa, është dyrt hapura, si janë to? Është me dyrt hapura, ne kemi bërë natyrisht ftesa para pakisht për promovimin nesër të libri, dhe me thonë të monografisë për kujdeset Fakulteti Arteve në formë ekskluzive, dekani dhe gjithë stafi, sigurisht... Pra në Fakultetin Arteve do jetë... Në Fakultetin Arteve, në salën e Fakultetit Arteve, sepse politika universitare e kove të fundit dhe mendoj se shumë e qëlluar është që fakultetet të fuqizohen brenda për brenda tyre. Kështu që në orën një, sala është diku 120 ulse, do të kemi promovimin e librit, ku do të flasë recenzenti për vlerën e këti libri, kësaj monografie, redaktori, prodekania për arsim, do të bëj hapjen dekani, do të jetë prezent Ministri Arsimit, sekretari shtetëror në Ministrinë e Kulturës, personalitete, profesor, të cilët do të flasin dhe do të urojnë këtë 70-tor të profesorit, ndërka që në mbrëmje, në orën 19:00, në salën e madhe të Pallatit të Kulturës, më duhet të them që e tërë kjo libër sa i përket monografisë, është bërë me forca betanake dhe me
dëshirën e madhe të të gjithë atyre që kanë kontribuar ta quajmë ndryshe pa asnjë mëditje apo përfitim. Thjesht sepse të gjithë kemi menduar se duhet të bëhet. Përfitimi tjetë të gjeneratat në vijim që natyrisht, të duke vlerësuar se duhet të bëhej. Kushe dhe jetë stimul për gjitha datë cilët? Koncerti në mbrëmje që mbajt në orën 19 në Palatin e Kulturës. Aty peshen e kryesore e ka profesor Shkëlqen Baftiari si organizator. Edhe vet do të luaj, do të instituaj në orkestër. Ideja është që profesor Gjemaili të dirigjon korin e ti a cappella, sepse ende është në formë shumë të mirë. Të ketë miq të ftuar dirigent në mesin e tyre, djalin e tij që dirigjon një pjesë korale Agonin, dirigjenten Agona Çupi dhe maestron e nderuar i cili nderon këtë eveniment në mënyrë të posaçme, Zhani Ciko. Orkestra është të mbuluar nga Ministria Kulturës, që duhet falenderuar natyrisht, kurse gjithçka tjetër sa i përket kostove dhe videoprojektorve, gjithçka është me mbështetje nga dy komunat të Arcës dhe komuna e Bogovinës, dy kryetarët Ardashës, të cilët natyrisht e kanë pritur me zemërgjërsi. Ne si artist japim kontributin ton me shumë knaqësi, të ftuar nga solistët Selami Kolonia, Elikona Hysaj nga Kosova, Ismet Veseli nga Kumanova, Alp Macedonci, i cili ka fituar çmime në Artikmet Gjemaili në garat që ne kemi qenë dhe kemi folë për to, Ensa Shala gjithashtu fituese çmimi të Artikmet Gjemaili, e cila do të performon në piano, një vajzere, një gëshetim i tre gjeneratave, Rudina Ciko, profesoresha, do të luaj diçka në piano, kështu që do tjetë një kombinim këndim koral, piano dhe mbyllet me valsin e lumturisë, me dëshirën që pa funksisht profesorit të jetë i lumtur dhe të jetoj edhe shumë vite dhe të ketë forcën e krijimit edhe të karierës. Kështu që, me thënë të drejtën, ne me koncertet jemi, si me thënë, jemi mësuar se u bën shumë vite, po monografia për mua mbetet shumë e veçantë, sepse është diçka që organizoj për herë parë, natyresht më mungon krau i djathtë Çaniu që do të kishte bërë gjithë organizimin e saj, po faktikisht shokëve, dashamirëve, miqve të tij, miqve tan, besoj që do të dalë ajo që duhet me dalë. Uroj edhe unë që të dalë ajo, cilën ju realisht sinoni dhe ngelet për të parë ditën e nesërme. Ndërkaq unë mos u ngelen bashkë të gjithë kolegëve, profesorit Rauf Dhomi, Rafet Rudi, Zana Shteriqi, Vasil Tole, të gjithë atyre të cilët nuk kanë hezituar në asnjë moment të japin informacione, të shprehen, të prononcohen për punën e përbashkët me profesorin, sepse monografia ka 152 faqe, plot të mbushura, jo me fotografi, dhe ka goxha material, janë 4 kapituj, shpresoj që edhe në aspektin biografik edhe të karierës, po edhe të qasive të tjerve për profesorin, jemi munduar, jam munduar që të bëjmë më të mirën. E uroj që të vlerësohet ashtu si që duhet dhe i takon. Natyrisht, monografia merë vlerën më të madhe, sepse e ka embleme në universitetit, tempullit ton të shejt, ku unë 17 vite jam aty, profesori ka qenë 27 vite, dhe nga aty ka nisu shumë procese kulturore. Për gjithë ata cilët mund të jenë të interesuar, ku mund të gjenë? Mund të gjenë për bibliotekën? Tek Arbëria Design. Tek Arbëria Design. E cila, natyrisht, është dhe sponsori shtypit monografis. Dakor. Atër, Zotri Pira, ju faleminderit shumë që ishë pjesë e misionit pastel. Dhe ndatë momente nga si pjesa profesionale, për edhe jo private, në të kaluarën të uaj në pjesën studentore, gjithashtu edhe atë me Vesianën. Shëndet dhe shëndet. Faleminderit shumë. Vesianat, faleminderit shumë që ishë pjesë e misionit pastel. Uroj që të marri vlerën e dhurë, për përsëritën prapë kjo monografie, cila është punuar me kaq shumë dashuri nga ju dhe gjithë miqtë juaj. Dhe ju urojmë profesorit Arif Hikmet Gjemaili jetë sa më të gjatë dhe të shijoj edhe brezat që kalon prapa, të shikoj se si po rriten me suksese kulturore. Kalon, unë do ta përmbyll me një shprehje: të mësohemi të vlerësojmë vetveten për të na vlerësuar të tjerët, të duam njëri tjetrin dhe ta respektojmë për më të mirën që kemi ditur apo dim ta bëjmë, vetëm kështu si shoqëri do të ecim përpara. Faleminderit. Atëherë me këtë thënie mbyllim këtë pjesë të emisionit Pastel, shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare për të rikthyer vetëm pas pak në studio. Vazhdoni, qëndroni me ne.